Në Deçan jam përkujtuar sot në 21 vjetorin e rënjes tre dëshmorët e kombit, Sadri, Vishaj, Xhevat, Sejfiaj dhe Shpëtim Bobi, të cilët ran heroikisht gjatë bartjes ushtarve të plagosur në bjeshkët e Belegut. Në 21 vjetorin e rënjes sot në Deçan janë përkujtuar dëshmorët e kombit Sadri Vishaj, Xhevat Sejfiaj dhe Shpëtim Bobi. Me këtë rast në fshatin Beleg është përruar sheshi dëshmorit Sadri Vishaj. Kem pas përndër dhe për detyrë dhe për obligim që me bashkë me familjen me investuar në shtatorët e tillë që i kushtohet heroit kombit Sadri Vishaj. Po ashtu kemi përndër që me këto monumente me investu në memorën historike të këti kombi, që mi u tregu breza që vinë për sakrificën dhe për shambullën që e kanë jep njerës të këti vani. Ne na shumë krenar, ju veç për babin, po për të na veprat të shqiptarëve që kanë lënë jetë, për jetën që mundëm sot na me pas, faleminderit shumë. Kanë jep jetën për liri që e këzonë na sot. Jemi krenar, jemi të burën për avla që e kemi pas, e këtë vlazit Kosovar. Dëshmorit e kombit Xhevat Sejfiaj, Sadri Vishaj dhe Shpëtim Bobi ranë më 19 shtator të vitit 1998 në bjeshkën e Belegut gjatë misionit të bartjes ushtarëve të plagosur dhe në mbrojtje të mira civilëve shqiptar që dhunshëm po largoheshin nga trojet e tyre stërgjyshore.